Jemi në podcastin Aka, një podcast risi për shkollën, për gjimnazin, për të rinjt. Më duket se është hera e parë që të rinjt bëjmë podcast, gjimnazistët. Do ta zbuloj më vonë këtë. Kam kënaqësinë që sot në këtë episod të dytë të kem të pranishme një zonjë dhe një zonjush, të cilat unë i dua shumë të dyja dhe janë bashkëpunëtore shumë të mira, të një gjëje të bukur që neve bëjmë. Është zonja Edlira Mali, e cila është pedagoge në Western Balkans University, gjithashtu mentore e kompanisë nxënësve, dhe Cindy Sulaj, maturante, do na iki tani nga shkolla, por edhe presidente e kompanisë Mediti, kompani shumë e dashur për neve. Ndërsa unë jam zyshori, e cila ka shumë vite që moderon këtë dhe drejton këtë kompaninë e nxënësve këtë modulin. Këtë vit ne kemi një kompani shumë të bukur që drejtojmë, kompania Aka, gjithmonë ndryshe nga kompanitë e viteve më përpara. Kompania Aka, siç e ka sqaruar dhe Gloria në episodin e parë, ka një mision shumë të bukur për të promovuar një kategori njerëzish shumë të rëndësishëm të shoqërisë tonë, që ndonjëherë ndodhet edhe t'i harrojmë, por në fund të fundit të rinjt pra ndaj janë për të kujtuar disa gjëra që të rriturit i harrojnë. Megjithatë, për mos rënë në përsëritje të gjërave të bukura që Gloria ka thënë herën e kaluar, ne do fillojmë direkt bisedën me zonjën Edlira, me mentoren e biznesit ton, e cila do të na tregojë se si ndjehet duke drejtuar një kompani nxënësish adoleshent, por edhe të rinj. Mirë se gjeta ori një herë dhe faleminderit shumë që më ftove. Faleminderit që erdhe. Unë do të bëj një korrigjim, kompaninë e drejton ti, nuk e drejtoj unë. Unë thjesht bëj mentorime. Ne jemi për një tani. Po, ne jemi ajo dyshja e rrezikshme që e ka përmendur Gloria. Është kënaqësi sepse ne u bëm kohë gjatë që bashkëpunojmë. U takuam rastësisht në një rastësi na bashkoi, por kuptuam që bëjmë një tim shumë interesante dhe ka treguar eksperienca ka treguar, rezultatet kanë treguar që këta të rinj që fillojnë me shumë pikpyetje, me shumë emocione, me shumë hezitime në fillim, në fund janë aq entuziast për punën që bëjnë, e besoj që ka të bëjë shumë edhe bashkëpunimi jonë me to. Apo jo, Cindy? Po, shumë e drejtë. Faleminderit shumë për ftesën dhe isha shumë e lumtur kur e mora mesazhin që do vija do të diskutoja për kompaninë e nxënësve. Se më thënë të drejtën, nga 3 vitet e gjimnazit, kompania e nxënësve ka qenë eksperienca më e bukur dhe më e paharruar që na ka mësuar jo vetëm se si të drejtojmë një kompani, por se si të bashkëpunojmë, të drejtojmë edhe të jemi shumë punëtor, por edhe të kuptojmë se si është ambienti i punës, edhe të bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Cindy, të kam mësuar apo disa cilësi kishe edhe vet? Se ne duam ta kuptojmë këtë lidhjen. Të bën kompania apo e bën ti kompaninë? Ti e bën kompaninë dhe mendoj se kompania të ndihmon të nxjerrësh në pa ato cilësi që ke dhe ti kalitesh më mirë për të nesërmen dhe për të ardhmen. Pra po e bëre mirë, të bën vet ajo pastaj. Të bën vet ajo, vjen vet ti. Ç'është kjo marrëdhënie që u krijo ka kaq e bukur kompaninë nxënës Edlira? Neve dikur mendonim që nxënësit duhet merreshin vetëm me mësimet, me orët e mësimit, me ato kurset, por fakti që neve të fillojmë të mësojmë nxënësve që të bëjmë, e di çfarë ndodh, ti mbaron një shkollë dhe pastaj të kërkohet të kërkon për punë, të shkosh në punë dhe të kërkojnë duhet eksperienca. Dhe ne gjithmonë themi, po çfarë janë këto eksperienca që kërkojnë kur këta po dalin direkt nga shkolla? Po ja pra ku janë këto eksperienca, janë këto praktika të ndryshme profesionale që mund të bëhen gjatë shkollës, këto kompanitë e nxënësve. Dhe ky shembull e ka treguar që nxënësit nuk mund të merren vetëm me mësime, sepse mund të merren. Por mund të merren me më shumë se aq. Madje këto i bëjnë edhe me qef. Me shumë qef. Kur ke nxënës që janë vërtet shumë entuziast, janë shumë kërkues ndaj vetes, dhe ti i orienton që ata të kërkojnë nga vetja, të mësojnë veten, të mësojnë njëri tjetrin, sepse vërtet neve jemi aty, po këta mësojnë shumë me njëri tjetrin. Këta ndihmojnë njëri tjetrin, këta i nxisin, i japin mundësi që ti shikojnë gjëra të ndryshe. E mban mend sa të vegjël ishin një vit më parë këto gocat? E mbaj si se mbaj, kështu kanë qenë gjithmonë. Dhe si janë tani? Dhe si ndryshon brenda. Dhe sa janë rritur tani, dhe si flasin tani, për çfarë flisnin përpara, dhe për çfarë flasin tani. Madje edhe këshillojnë pasuesit e tyre. Pikërisht, sepse një vit që është shumë pak,
i rrit aq shumë në momentin që ti fillon e punon. Dhe jep përgjegjësi dhe jep detyrë. Kur ti fillon e punon, kur ti shikon që je përgjegjës për diçka, kur ty të kërkohet llogari, kur do japësh llogari, do kërkosh llogari, do i bësh edhe të tjerët të ecin me ritmin tënd, sepse po qëse mbeten mbrapa, puna nuk shkon, biznesi nuk bëhet vet. Atëherë këta shkojnë me prindrit e tyre, gjithashtu flasin ndryshe tanë fëmijë. Tashmë nuk i thon më jep 10 lekë se do blej diçka, po i thot unë bleva diçka edhe i bleva nga puna që bëra vet. A është unë e di përgjigjen, po dua mendimin tënd, do pyet dhe Sindin. Është e lehtë ti japësh përgjegjësi kaq të mëdha, është e thjeshtë të lësh në dorën e një 17-18 vjeçari të ndërtojë një biznes? A është e thjeshtë apo është e duhur? E duhur është që tjetër, po a është e lehtë se pikërisht? Varet nga mentaliteti që ne kemi. Ne prindrit nga njerë bëjmë të gabimin e madh që i themi që meru me mësime ti, se për të tjerat prindojmë ne, prindrit. Dhe pastaj i bëjmë fëmijët të mendojnë që do mendoj dikush tjetër do mendoj për mua. Kurse nëse ti je përgjegjësi që i vogël, jo 17-18 as nuk diskutohet, por unë jam që në klasë që në 9 vjeçare, që fëmijët të fillojnë dhe të kenë përgjegjësi për të menaxhuar punët e veta, detyrat e veta, edhe financat e veta duhet fillojnë të menaxhojnë që të dinë se nga dela i leku dhe si që nuk mbillet në pemë, por si nxirret dhe si duhet të menaxhohet pastaj që ti kesh, kur themi leku duhet për kohët për momentet e duhura, për momentet e vështira. Unë e shikoj këtë dhe më herët se ç'the ti, që në momentin e klasës parë që prindi i mban çantën se është e rëndë, se s'e mban dot. Sindi, sa përgjegjësi ke marrë ti? Si i ke mbajtur ti përgjegjësit? E ke mbajtur vetë çantën? E kam mbajtur vetë çantën. Po mendoj se kam marrë përgjegjësi goxha, edhe i kam marrë me kënaqësi, ndaj do thoja që rezultati në fund është gjithmonë i bukur dhe të shijon, dhe kjo është përvoja reale që ne përjetojmë, dhe në fund kur e kujtojmë dhe kthehemi pas, kemi mendimin që sa e bukur është kjo dhe do doja ta përjetoja dhe ta rijetoja edhe një herë nga e para, se është pikërisht që gjëja bëhet me qef, është pasioni, është dëshira, pastaj vjen e gjithë puna pastaj, sepse vetë puna vjen duke qenë se ne duam shumë këtë gjë. Edhe se themi në fund kompanisë çdo vit që na bëhet si fëmiu ynë, edhe nuk e lëm dot pas, edhe pse kemi gjithmonë angazhime të tjera që do vinë dhe pas biznesit. Ne me Elirën mbaj mend Sarën e maturës 2019, që edhe ajo kështu e quajti Baby On, e quajti atë filmin që bën atëherë. Mendon ti se të ka bërë gati kjo, edhe ti thua ne e donim këtë gjën. Po si mund të duash një gjë që të lë pa mësuar, të lë pa gjumë, të ngarkon shumë, të lodh me dy zysha që të kërkojnë, që të shtrojnë presion? Ku është dashuria? E gjithë fryma e grupit, e gjithë fryma kompanisë, qëllimi që ne kishim, vizioni që kishim, dëshira për të punuar me njëri tjetrin, për të realizuar të gjithë ëndra që mendonim, sepse ide kishe shumë, po gjë e rëndësishme është që t'i realizonim dhe t'i sillnim në jetë. Edhe mendoj se është shumë e nevojshme një përvojë e tillë për nxënësit, se siç tha zyshet Lira, nuk mjafton të kemi një libër, disa fjali dhe të thotë shiko se këto gjërat bëhen kështu, po duke jetuar ato, edhe duke i përjetuar me të vërtet, je gati edhe për të shkuar më tej. Edhe e kemi dëgjuar edhe më parë që për shembull të ndryshon edhe degën që do vazhdos apo si do vazhdosh në jetën tënde. Edhe mua më ka ndryshuar për shembull. Kjo ndodh që ne mendojmë njësoj tani. Unë sa do të pyesja. Jemi bërë një mendje. Sa do të pyesja, sa gati të ka bërë ty ky modul për nesër? Mendoj se më ka bërë shumë gati, përveç disiplinës së punës, edhe menaxhimi i kohës, si organizohen gjërat, si është fryma në grup, se duhet bashkëpunosh, si është drejtosh, është edhe kjo një përvojë akoma dhe më e bukur. Mendoj se të njeh me atë që të pret, se si sa zyshet Lira, nëse je direkt nga librat, nga shkolla, në një jetë shumë monotone, kufizuar dhe del direkt në një ambient shumë të madh dhe shumë ndryshe, është e frikshme dhe normal që do kesh këto pasigurit apo pengesa. Dhe kompania nxënësve është një mundësi shumë e mirë për të mësuar për veten, për të mësuar se si shkon jeta e punës. Është si të mësosh notin pishin para se të futesh në det. Po. Sepse e di se ça. Se ne kur Sindi bëri një prezantim për modulin te kompania pasarse, në fillim e tha
me batut atë që ne i themi, na ka thënë Zyshori që do luajmë biznesesh, por rezultoi që si e mbyllë Cindy. Rezultoi që nuk ishte thjesht një lojë, po ishte një përvojë tejet e rëndësishme dhe shumë e vyer për ne që ne e rikujtojmë me kënaqësi, po dhe me frymëzimin që na ka dhënë për të ecur përpara dhe për gjërat që duam të bëjmë. Është e lehtë të bashkëpunosh me njerëz që janë të gjithë ndryshe nga ty, mendojnë ndryshe ose intensitetin e punës e kanë ndryshe. Nuk është e lehtë, është e vështirë. Kush do ishte këshilla që ti do jepje presidentës si vjet? Si ta gjente Chelsea në suksesit? E para është që ti jesh një dëgjues shumë i mirë të gjithë punonjësve apo drejtorëve që janë poshtë teje. Dhe i zyshave, gjëja që duhet të dëgjosh para se të flasësh, të reflektosh për atë që dëgjon dhe jo thjesht të kesh diçka për të thënë. Është gjëja që nuk është thjesht të drejtosh se ke ti do japësh disa urdhra, kështu, po është që ti do ju udhëzosh ato, edhe kur të jetë që punojësit të jenë shumë të lodhur, ti do jesh aty që të thua shiko se këtë gjë mund ta bëjmë kështu, do të ndihmojun me këtë, nuk është se është një gjë kaq e kufizuar apo e kornizuar, skematizuar, po është diçka që nëse kanë vështirësi, nuk është se ti je presidenti dhe thjesht je shumë lart dhe thjesht ato do vinë të raportojnë te ty. Është gjë që do i gjendesh pranë dhe do i tregosh se ta bëjnë gjën më mirë dhe e gjithë gjëja është një diskutim. Është një gjë që rrjedh nga njëra tjetra dhe paston duke dëgjuar të tjerë, duke dhënë mendimin tënd, sugjerime. Dhe mendoj se mendimet e ndryshme e bëjnë akoma më të bukur, por është vështirë të. Po si e fitove ti këtë autoritet që të gjithë thonin t'ja themi Cindit se Cindi e di, të kërkojmë mendim te Cindi dhe gocat që janë gjithat përgatitura, prapë kishin këtë me veten e tyre këtë përgjegjshmërinë për ta diskutuar me ty këtë gjë. Dhe e kanë akoma sot e kësaj dite. Mendoj se është fryma e para që krijohet në grup që në fillim është gjëja që të gjithë jemi të barabartë, nuk janë këto detyrat apo rolet që kemi se unë jam presidenti aty drejtoresha e një departamenti, dikush është thjesht një punonjës, po të gjithë jemi të barabartë dhe vlerësohen të gjithë në të njëjtën mënyrë. Gjëja që unë jam këtu për të ndihmuar si presidente, nuk jam thjesht të jap ty detyrën apo ti të zbatosh çdo gjë që them unë. Dhe mendoj se prej kësaj rrjedh fakti që nuk do jetë e frikshme apo nuk do kenë atë mos dëshirën që të vinë që të diskutojnë me ty, po do e kenë me ngujmë që para kësaj gjë që do bëj, që mendoj që është shumë mirë, po dua ta diskutoj një herë me Cindin ose me presidenten që është, të dalim më e mira asaj gjës dhe të aprovohet. Sepse mendohet për një të mirë, e mira asaj gjës. E mira përbashkët. E të lira si mendon ti, nëse të gjithë ose gjysma e të rinjve ose dhe të rriturve do mendonin kështu me këtë frymën e Cindit, ku do ishim ne? Mo mendoja sa vjeç është Cindi. Sinqerisht po mendoja, është kjo Cindi që kemi njohur para një viti. Gjëra do të ishin shumë më ndryshe, sepse ndjenja e përgjegjësisë personale, profesionale dhe e grupit është ajo që i dallon njerëzit kur komunikojnë e para me njëri tjetrin, si brenda familjes, po edhe jashtë në ambiente të tjera. Dhe cilësitë e liderit nuk janë brirë, janë pikërisht këto që po shikojmë. Ka brirë drejtuesi. Kështu që më vjen vërtet shumë mirë. Unë e kam përjetuar këtë që Cindi po thot me Cindin, me vajzat e tjera, sepse nuk është vetëm Cindi, janë të gjitha vajzat, është një grup shumë sikur janë zgjedhur kështu me kokra dhe janë vendosur aty. Ndërkohë mbaj mend që në fillim ishin ato problematikat e fillimit dhe më vjen shumë mirë që të gjitha janë sheshuar tashmë dhe shkohet në një linjë të caktuar, ecet në një drejtim, sepse është si puna atij autobusit me shumë shofera, që nëse të gjithë shoferat do ecin në drejtime të ndryshme, autobusi do eci përpara. Por se këta kanë vënë një shofer atje përpara dhe të tjerët e ndihmojnë shoferin që të ecë drejt. Dhe kjo është një gjë shumë fantastike. Ndërkohë që Cindi fliste, mua më kujtua se do t'i përmendim siç e the edhe ti, Luçana e maturës 2015 që kishte qëllimin për të vazhduar mjeksi, duke u marrë me modulin njohur dhe zbuloi të vetja aftësitë në marketing dhe studioi jashtë për marketing pastaj. Cindi, sa gati je ti për nesër në jetë? Mendoj se jam shumë gati, siç është kjo eksperjenca tjetër, për shembull unë para Meditit, që ka qenë që krijom një aplikacion shumë të dashur për fëmijët, përpos çdo gjëje dytësore dhe mbështetëse. Nuk isha fare dashamirëse teknologjisë në anën time, domethënë, nuk është se do e mendoja ndonjëherë vetëm, po e gjej veten tani që kam aplikuar krejtësisht thjesht për teknologji, edhe më ka frymëzuar shumë. Mendon se inovacionin që sjell sa mund ta ndryshoj të ardhmen, që është e ardhmja në fund të ditës,
Edhe mendoj se jam shumë gati, edhe kur e them për shembull në intervista të ndryshme universitetesh, e kam përmendur Meditin Goxha, kompaninë e nxënësve, edhe gjithmonë rrin kështu gojë hapur që si ka ndodhur dhe pyesin dhe janë shumë kurioz. Siç e përmendte Dea par vjet, në çdo vend që shkonte, kemi një kompani, na vjen follower me shumë entuziazëm dhe siç edhe Emilia dikur stepe para presidentes Anaisit që e përshëndesim që është në Amerikë, që në çdo moment e kam bërë detyrën mirë t'ia tregoj Anaisit, pra ky autoriteti që vërtet jemi bashkëmoshatar, po presidenti ndarja e roleve, sa e bukur është kur për një 18 vjeçar kupton rolin, mban detyrën, respekton hierarkinë. Unë mbaj mend atë që ne të dyja dolëm pa punë, sepse llogariti kërkonte Cindy vjet. Cindy Anaisit, po. Edhe ishim më tepër kërkuese këto, se sa ishim neve në ato që donim. Në ato që donim. Madje ato u shqetësuan njerë, kompania e Anaisit par vjet, o zysh, po ti je shumë e qetë neve, sepse i keni gjërat në vi. E të lira pikërisht në këtë linjë, këta studentët që janë nesër, këta maturantët që nesër janë student, ti e pedagoge, pra ti ke mundësinë të bashkëpunosh, të takosh, të kontaktosh dhe me gjimnazist, me këtë modulin, dhe me student që janë tjetër. Çfarë shikon ti, si mund ta bësh ti lidhjen këta me këtë modul, me këtë lëndë praktike që ti ja vlerësove shumë bukur prioritetet që ka, dhe studentët nesër me ato qëllimet e tyre më të qarta në jetë. Çfarë kupton ti nga këto dy qasje? Universiteti sot ka ndryshuar. Universiteti nuk është thjesht leksione, ku lektori flet edhe studentët dëgjojnë ose mbajnë shënime. Universiteti sot pjesën më të madhe ka kaluar në anën praktike. Dhe nëse këta e fillojnë praktikën që në shkollën e mesme, kur të vinë në universitet do ta kenë më të thjeshtë. Nuk do bëjnë vetëm provime, atje do ketë projekte, atje do ketë praktika profesionale, atje do ketë biznese ose startupe, sipërmarrje. Unë pikërisht kur Cindy po fliste, po mendoja t'i them Cindyt që në fund të muajit prill, pranë universitetit tonë organizohet në fund të muajit mars, dhe gjatë prillit organizohet një javë e sipërmarrjes, ku ne ftojmë studentët tanë, por unë do të propozoj që ne të ftojmë Meditin për shembull që të jetë pjesë atje, sepse aty krijohen grupe, ku krijohen startupe të cilat marrin leksione, por ndërkohë bëjnë edhe punë dhe në fund kanë edhe një çmim fitues. Kështu që Cindy, zyrtarisht jeni të ftuar për të marrë pjesë tek Cindy, kjo java e sipërmarrjes që do të organizohet pra në universitetit tonë, që quhet UBOpreneurs. Me që jemi të këto ftesat edhe të këto çmimet, ne kemi një lajm të bukur për t'i thënë këtij Meditit që ka marrë këtë çmimin e marketingut dhe shitjes vjet dhe ka qenë në hierarkinë më të lartë të nivelit të pikëve në konkursin Panairin final vjet. Mediti përfaqëson Shqipërinë në Vjen. Në Panairin e Europian të Junior Achievement. Në Vjen. Po. Si ndjeni ju për këtë gjë? Urime. Faleminderit. Ndjehemi shumë të gëzuara. Ishte fiks periudha që unë po i thoja zyshorit që jeta ishte shumë monotone, nuk më pëlqen fare, se jam mësuar vjet, sa shumë gjëra bënim njëkohësisht dhe më mungonte ai pasioni, grinta, puna, emocioni, të dalurat në skenë, çmimet etj. Edhe erdhi shumë bukur. Duke menduar për diçka tjetër, një javë pasi bëm takimin duket me Akën që dham përvojën tonë si Medit, edhe sa po e thonin pas takimit që sa më ka marrë malli, sa duam të kthehemi, të gjitha si bord dhe jo vetëm dhe me punonjës e tjera të kompanisë. Edhe kur erdhi lajmi, ishim kështu. Çfarë do të thoni ju në Vjen nga Shqipëria? Ne do të thojmë përkushtimin, pasionin, dashurinë që sjell Meditit te fëmijët, te të rinjt, po te të gjithë që na dëgjojnë edhe na kanë mbështetur gjithmonë në rrugtimin ta. Sepse vërtet ne kemi Cintin këtu, po ne kemi Anjën e marketingut, kemi Esmën e burimeve njerëzore, Erën e financës, Leilën e prodhimit, kemi Inën, Emën, Megin, Rejnën që ka bërë librin aq bukur, pra ka qenë një grup fantastik që... Shumë e çuditshme që është vetëm kompani gocash. Mua më pëlqen shumë që është kompani gocash. Girl power. Po ka qenë vërtet diçka e veçantë, diçka që lindi kështu me atë. Të kujtohet në fillim kur the teknologjia sa e vështirë do jetë. Kishin bërë. Po, sa e vështirë do jetë, si doli teknologjia. Me që jemi te teknologjia e të lira, ne po jetojmë në epokën e teknologjisë. Universiteti çfarë i ofron gjimnazistit në lidhje me këtë hapjen me e botës të inteligjencës artificiale, teknologjisë?
A unë ta filloj që nga programet, ne kemi programe shumë të mira. Jo vetëm përveç universitetit tuaj. Po të gjitha universitetet janë munduar, po e kanë të pashmangshme që t'i përshtaten teknologjisë, që nga mënyra e përgatitjes e përditshmërisë, gjithçka është teknologji. Po. Në universitete, mënyra e komunikimit me studentët, domethënë përveç orëve të leksioneve, komunikimi bëhet edhe nëpërmjet teknologjisë. Kërkohen gjëra teknologjike, programet, për shembull, meqense the inteligjenca artificiale, një nga programet më të kërkuara pranë universitetit ton është Computer Science and Artificial Intelligence. E thash anglisht sepse leksionet atje bëhen anglisht, domethënë, i cili është shumë i kërkuar dhe është vërtet shumë i suksesshëm. Studentët tanë aktualisht janë duke bërë master ose janë duke punuar jashtë me këtë program. Normalisht universiteti, por edhe jeta e përditshme ka shkuar e gjitha drejt teknologjisë, sepse ne njerëzit e kemi çuar drejt teknologjisë. Ne kemi kërkuar të lehtësojmë, të thjeshtojmë punën tonë, duke vënë rol teknologjinë. Atëherë një porosi që ti do t'i jepje gjimnazistëve sot, studentëve sot, në lidhje me këto lëndët praktike, në lidhje me rolin që ka marketingu, biznesi, menaxhimi, drejtimi, si e formon një të ri në epokën që po jetojmë, jo vetëm shkolla, po dhe aftësitë e tjera. Çfarë do t'i sugjeroje ose këshilloje ti, siç këshillon për ditë studentët e nxënësve? E para njërën do t'jap një këshill që Cindy e di, se ja kam thënë të gjithëve. Është një fjalë në fjalorin ton që është shumë e shkurtër, por është shumë e rrezikshme, që duhet ta heqin. Po. Është fjala nuk. Nëse ne një fjali e fillojmë me fjalën nuk, atëherë ne i kemi mbyllur vetes të gjitha dyert. Dhe kjo fjalë nuk thjesht hiqet, zëvendësohet me fjalën si. Në momentin që ti zëvendëson fjalën nuk me fjalën si, ti i ke hapur vetes një horizont të tërë, një mundësi të tërë për të kërkuar zgjidhje, për të kërkuar mënyra se si të ecësh përpara. Dhe kjo është ajo mënyrë që do t'i ndihmoj këta edhe kur të dalin nga shkolla e mesme, por edhe më tej. Sepse nëse thonë, unë nuk jam i Zotit të bëj këtë gjë, por e zëvendëson me si do të bëjmë unë i Zotit të bëj këtë gjë. Kjo nuk bëhet me si do ta bëjmë këtë, atëherë ti jep mundësi vetes të mendoj, të kërkoj, të zhvillohet, të kërkoj të bashkëpunoj dhe me të tjerët, të kërkoj dhe ndihmë, sepse nganjëherë kemi edhe këtë që nuk kërkojmë as ndihmë se kemi turp të kërkojmë ndihmë, të kërkojnë ndihmë se nuk ka asnjëherë, të bëjnë pyetje, është shumë e rëndësishme të bërit pyetje. Ti nuk ke si të marrësh përgjigje nëse nuk merr pyetje, nuk bën pyetje. Ti nuk ke si të ndihmosh nëse nuk kërkon ndihmë. Pra, ajo që unë kërkoj të rinjve, për te i orëve të mësimit, për te i çdo gjëje tjetër, në jetën e tyre, si me kompanitë e nxënësve apo pa kompanitë e nxënësve, kërkoni të pyesni dhe kërkoni ndihmë. Dhe bashkëpunoni, dëgjoni njëri tjetrin, bashkëpunoni me njëri tjetrin, kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Po një mesazh që do t'i jepje, nëse mund të themi institucioneve apo strukturave arsimore, në lidhje me mënyrën e menaxhimit të drejtimit, a është sistemi ynë arsimor gati për epokën që po jetojmë, a mos vallëjemi teorik apo përpiqemi të bëjmë praktik, a janë të suksesshme këto përpjekje se janë futur modulet që bëjmë ne etj. Fakti ka treguar që këto përpjekje janë vërtet shumë të suksesshme. Angazhimi i të rinjve, marrja e mendimit të rinjve dhe lënia e lirë në kuptimin që ata të fillojnë të menaxhojnë gjërat, jo të kenë tutor mbi vete, por të kenë mentor, patjetër që do kenë. Mentori është një mentor ka unë, mentor ke ti, mentor ka çdo person në çdo hap të jetës së tij. Nëse të rinjt kalojnë roli i atij mësuesit, nga ai mësuesi i ngurtë që merret vetëm me orët e mësimit, vetëm me detyrat, të kalohet tek një mentor i cili frymëzon të rinj që të shikojnë gjëra përtej gjërave strikte, teorike, po të shkojnë drejt praktikës, të bëjnë gjërat sa më reale. Cindy, çfarë do doje ti? Një ndër këto mentorët që më frymëzojnë është Edlira vetë. Çfarë do doje ti nëse do të pyetesh si maturante dhe nëse studente që në sistemin arsimor të ndryshojë në lidhje me këto module që ne bëjmë, pa anashkaluar rëndësinë e shkencave, teorisë, provimit, mësimit. Çfarë do shtoje ose çfarë do kërkoje ti zëri yt si maturante? Unë do kërkoja pikërisht të pjesën e praktikës, që vërtet është gjithë pjesa mësimore, po si ta lidhim ato me praktikën, si ta kthejmë në një përvojë të vërtet, siç është dhe biznesi në këtë rast, që mund të lidhet me ekonominë. Mendoj se duhet të ketë shumë më module të ndryshme dhe hapësira të ndryshme që kërkon Edlira. Ku të rinjt të mësojnë duke vepruar, se veç nga
fjalët apo librat apo thjesht nga disa fjalë që thon të rriturit apo pedagogët mësuesit e tyre. Të cilat këta nuk i dëgjojnë normalisht. Po, ajo që kemi thënë gjithmonë të dëgjojmë për të kuptuar, jo për të përgjigjur. Cindy, nëse Edlira dha këshillën e saj dhe për shoqërinë, institucionet e tjerë, po sidomos për të rinjt, po ti çfarë këshille do jepje për moshatarët e tu dhe për ata që vinë më pas? Për të gjetur nesër veten dhe vendin tënd në jetë. Këshilla që do jepja Si shijohet gjimnazi, si bëhet i bukur gjimnazi? që të provojnë çdo gjë. Çdo mundësi që mund t'i vi, mos t'i thonë jo, mos të druhen, mos të kenë komplekse apo këto shqetësimet e tyre, po ta provojnë. Në fund të ditës, çdo provojë, edhe nëse mund të shkojë keq, një gabim, do të sjellë një mësim. Do bësh diçka, ndoshta nuk vlen për diçka tjetër, del shumë i mirë në gjë tjetër dhe njeh më mirë veten tënde. Gjëja që mos të druhen, të dalin nga hapësira e tyre e reatis, e thjesht të provojnë çdo gjë se ndoshta i ndryshon të jeta. Unë në emër të Sindit të falenderoj. Në emër të Sindit, të nxënësve, bashkë me Sindin dhe bashkë me nxënësit, bashkë me Ditin, Kaleidosin, Kacamistrin, Akën, të falenderojmë shumë që ti je gjithmonë. Është fat që të kenë mentore Edlirën dhe shkollë më vete dhe leksion më vete që të më thënë nga Edlira për ditë. Kurse Sindin, bashkë me Edlirën, i them, jo vetëm Sindit, po dhe Kaleidosit, Kacamistrit, Akës, me Ditit, i them që është krenari të punosh me të rinj si ju, është kënaqësi që ta bëjnë ditën të bukur dhe ta bëjnë punën të bukur. Të dyjave ju falenderoj shumë që ishit këtu. Dëgjuesve dua t'i them që ne sot kishim qëllim karrierën, kishim qëllim lidhjen e gjimnazit me universitetin, kishim qëllim të prezantonim modulin e juniorit. Nuk i kemi thënë mbase të gjitha, po të tjera do themi në episode të tjera. Ju falenderojmë shumë bashkë me Sindin dhe Edlirën në këtë episod të dytë të podcastit Aka. Pafshim!